Specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Maliq bën ndalimin e shtetasit në kërkim AK 53 vjeç banues në fshatin Vreshtas, Maliq. Ndalimi i tij u bë pasi gjykata e shkallës së parë Pogradec e ka dënuar këtë shtetas me 3 muaj dhe 10 ditë burg për veprën penale të drejtimit të mjetit në mënyrë të parregull dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik. Ndërka i specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë në Korçë bën shpallje në kërkim, si dhe po punojnë për kapjen e shtetasve. MP 19 vjeç, GSH 22 vjeç, ASH 23 vjeç, dy të fundit vëllezër, banues në Korçë, pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin gjatë natës, pasi një konflikti për motive të dobta me shtetasin VD 23 vjeç, banues po në Korçë, njëri prej tyre konkretisht shtetasi MP, dyshohet se në lagjen e Murtet ka qelluar me armë zjarri në ajër. Nga ana e policisë po vijon puna për sqarimin e shkakut të konfliktit dhe kapjen e autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje.